Banor të fshatrave Jarua dhe Shtyllës në komunën Levan ankohen se sipërfaqet të tëra toke gjendën ende në ujë, ndërsa ka edhe mungesë në bazën ushqimore për baktit. Fermierët shprehen se janë të detyruar të hapin vija kulluese për të larguar ujin nga tokat e tyre, por punëtorët e firmës ndërtuese të segmentit të autostradës Fier Levan i mbyllin. Unë jam një blegtore që kam mbi 300 kokë dhënë. Me këto ndihma që ne kemi marrë, unë nuk mund ta përballoj dot. Mbasi po vazhdojnë rreshtjet e shiut dhe tokat e mia që ndrojnë në ujë të përmbytura. Shteti të ndërhyjë dhe të hapi urgjentisht kanalet kulluese, sepse kanë paguar me miliona lekë pjestarve që ka marrë tokat me qëra. Nuk është përmbytur, mos gjenje, si fshat këtu. Çdo gjë tjetër është përmbytur me bim, të miellura, me kullota. Çka kanë pas fshatin është përmbytur. Një tjetër shqetësim është ndërtimi i segmentit të autostradës Fier Levan, pasi nuk janë parashikuar mbi apo nën kalime. Banorëve të zonës duhet të përshkruajnë 20 km që të kalojnë në anën tjetër të autostradës për të shkuar në tokat e tyre. Autostrada ka bllokuar gjitha kanalet edhe s'don të dinë. Unë mora një skep i hapa, herën ata prapë i mbyllën. Pagova dy punëtorë që hapën kanalet, prapë i mbyllën ata. Unë luftë me shteti zbej dot. Mbeten gati 30-50 hektar mbi autostradë, tjetra nuk kanë nën kalim. Vinë, morën vota, dalin deputet, dalin ministra, edhe ne na kanë lënë pas dore. Qoftë tek bujqësia, qoftë tek rrugë, qoftë tek kujtë e pishëm, qoftë tek nërshimi, ne jena si në mesjet. Deri në ndërtimin e nën apo mbi kalimeve, fermerët duhet të mendohen mirë nësi ia vlen të përshkruaj 20 km për të punuar tokën apo për të nxjerrë në treg prodhimet bujqësore.